Memorandumi për hipotekimin e 400 apartamenteve në Tiranë është një hap shumë i rëndësishëm, por mbetet një proces i vështirë që kërkon bashkëpunim të ngushtë me spalve. Ky është apeli që vjen nga shoqata e ndërtuesve disa ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit mes Bashkisë së Tiranës dhe Ministrisë së Drejtësisë dhe asaj të punëve publike. Zëvendës kryetari i shoqatës kombëtare të ndërtuesve Ilir Hebovia pohon për kanalin 7 se procesi i hipotekimit kërkon kohë dhe bashkëpunim të ngushtë mes shoqatës dhe institucioneve përgjegjëse. Institucionet duhet të kenë vullnetin maksimal për ta zgjidhur çështjen, por në bashkëpunim edhe me shoqata ndërtuese. Nuk e them për që shoqata ndërtuese thjesht pal, siç bëhet zakonisht për të marrë sa merita, por shoqata ndërtuese përfaqëson pjesën më të ngritur si për të dhënë një asistencë teknike në këtë drejtim, sepse rastet, siç e thashmë edhe një herë tjetër, janë të panumërta. Nuk krahasohen me njëri tjetrin, nuk mund t'i kryesh gjithë hipotekimet duke bërë një skem shablon. Vështirësitë janë të shumta sepse rastet janë të shumëllojshme. Bëhet fjalë për shtesat pa leje në ndërtimet me leje. Procesi i hipotekimit të pallateve në Tiranë sipas shoqatës së ndërtuesve do të sillte një sër përfitimesh si për qytetarët, ashtu edhe për shtetin. Përfitimi është shumë i madh. Që nga hapi i parë që fillon procesi i hipotekimit, vetë shtetit ja arkëtohen disa miliona euro për shkak të taksave, për shkak detyrime që do paguajnë qytetarët pranë edhe kompanitë ndërtimit pranë zyrave të hipotekimit. Gjithashtu çlirohet tregu i real estate-it. Pra sot në ti nuk arrin dot të blesh një pronë sepse kjo pronë nuk ka dokumentat e rregullta. Në momentin që prona do ketë certifikatën e pronësisë, mund ta blesh, mund ta shesësh, mund ta vësh si kolateral për kredi për bankat, pra ka një proces të shumëllojshëm, ka një hapësirë të jashtëzakonshme ku çlirohen burime financiare aq të nevojshme sot për tregun në Shqipëri. Ndërtuesit edhe më herët gjatë këtij viti ishin angazhuar të mundësonin zgjidhjen e këtij problemi, duke propozuar një projekt ligj të veçantë. Por deri tani kjo përpjekje ka dështuar pasi sipas tyre problematika që kërkon zgjidhje përfshin kompetencat e disa institucioneve dhe ndërthuret me një pjesë të madhe me problemet të pronësisë së tokës. Tashmë me nënshkrimin e memorandumit, problemi i hipotekimit të apartamenteve përmerr rrugën e zgjidhjes, duke sjellë një çlirim në tregun e ndërtimit dhe njëkohësisht duke shtuar burimet financiare për shtetin.